Në prag të ndërrimit viteve, Shqipëria ka siguruar zyrtarisht 500.000 dozat e para të vaksinës nga kompania Pfizer. Si që kemi treguar dhe në parë, kur është puna për të bërë lypsin për Shqipërinë, besoj që dim ta bëjmë më mirë se çdo kusht tjetër. Qetësia e datës 1 janar u prish nga lajmi i bujshëm i 500.000 vaksinave që kryeministri kishte regjistruar më parë për ta shpallur në ditën e parë të vitit. Ai u shpreh se ka për ne dhe ka për Kosovën, dhe shoppingu në New York rezultoi suksesshëm, për sheshja ime ironik kritikët që e kapën nga fil, teksa bënte xhiro në dyqanet e shtrenjta të Times Square. Video regjistruar disa ditë më parë nuk u shoqërua me përgjigjen për kryetarin e opozitës as në Twitter, i ikur me pushime nuk ka para slajmet. Mandje holli një tymuese propagande të shokuar njerëzit gjatë festës e të mbështjen me kujdes si gazi lotësjedhës që u hedh protestave për të fjetur i qetë dhe më pas ai vetiku. Mirë po pati edhe nga ta që u den nga tymuesja, si ata protestues të cilët nuk janë mësuar me gazi lotësjedhës. Edhe pasi tymi ikën, mbetet në ajër zhgënjimi, asgjë nuk është më mirë, për kundrazi, më kej se sa për para gënjeshtrës, ndoti atmosferës së festave rëshuar nga ai që duhet të bënte të kundërtën. E në fakt nuk ka asnjë arsye partijake për të refuzuar një lajm të mirë që lidhet me jetën tonë. Ardhja e vaksinës është një lajm i jashtëzakonshëm edhe për militantin më ekstrem të opozitës. Dhënia e meritave për atë që e sjell është e pashmangshme. Por më parë, duhet të vi vaksina, të jetë në dispozicion të publikut dhe të krijojë mundësinë që të rikthehemi në normalitet. Dhe brenda tymueses propagandistike, me qëllim ishin fshehur këto informacione bazike. Vaksina do të vinë në javën e 3 të janarit, por me 10.000 doza që mjaftojnë për vetëm 5.000 qytetarë, do me thëmë me pak fjalë, vetëm personeli mjekësor dhe spitalor. E ndërsa në shkur do të vinë 30.000 të mjaftueshme për 15.000 qytetarë, ose 0.6% të popullsisë. E ndërsa në mars, nuk dihen se sa do të vinë, por nëse marrin progresioni në rritje për 3 herë, do të kemi 90.000 doza për 45.000 vetë, ose 1.8% të popullsisë. Dhe në muajin e prillit, 270.000 për 135.000 qytetarë, ose 5.4%. Por, edhe sikur të vinë brenda majit 500.000 doza për 250.000 banorë, do të kemi arritur në 10% e popullsisë rezidente. Dhe kaq nuk mjafton për të rikthyer normalitetin, nuk mjafton për të hequr kufizimet e orareve dhe lëvizjes, nuk mjaftojnë për të ringritur ekonominë, dhe nuk është faji Edi Ramës sigurisht. Të gjitha vendet, madje edhe ato më të pasurat, po vuajnë pamjaftueshmërinë e vaksinës, jo vetëm sot, por në perspektivën e 2021-shit. Dhe ndryshe nga ne, ata nuk kanë kryeministër që të bëjë udhëtime private me takime nëpër muzet e New Yorkut, pa protokoll, pa agjendë, pa staf që të zgjidhë problemin. Vendet e tyre kanë një qeveri që studion mundësinë e daljes së vaksinës dhe pastaj mundësinë ekonomike të vendit për ta pronotuar. Dhe këtë, ata e kanë bërë 4 muaj më parë me të gjitha kompanitë. E ka bërë dhe Serbia, e jo vetëm vendet e pasura. Qeveria e kryeministrit Edi Rama e bëri e fundit në rajon pagesën për vaksinën më të lirë, që do të garantohet nga COVAX. Edi Rama rjeston mjekët përpara fundit të vitit për të propaganduar ardhjën e vaksinës, ndërsa homologët e tij në rajon edhe në botë ndjehen në faj që nuk mund të gjejnë më shumë doza në kohë më të shpejtë. E ndërsa Aleksandar Vučić në Serbi, megjithëse ka filluar vaksinimin e personelit mjekësor një muaj përpara se të parashikohet këtu, dhe megjithëse ka prenotuar që në gusht vaksinën pretendon të fusë edhe 4 vaksina brenda janarit, nuk e shpalli këtë si fitore. Asnjë drejtues ekzekutivi, sado autokrat në Ballkan apo më tej, nuk e personalizoi menaxhimin e pandemisë, nuk e privatizoi përpjekjen, nuk e shndroi në pazar rrugëve apo muzeve të botës, nuk e priti mëshirën e Bashkimit Evropian dhe pasaj të fajsonte atë që nuk i dha asgjë dhe nuk krenohet me aftësinë për të lypur, por me aftësinë për të menaxhuar, për ta ngritur në nivel sa më shkencor dhe institucional qasjen ndaj emergjencës, për të shfrytzuar të gjithë faktorët dhe aktorët në vend dhe jashtë në shërbimin e zgjidhjes të një krize kombëtare. Prandaj, ne jemi vetëm i vend në botë që kemi ngelur në dorë të pazareve të një njeriu që e konsideron veten lypsin më të mirë në botë.